Gjashtë të akuzuarit për përfshirje në vrasjen e politikanit serb Oliver Ivanović sërish janë deklaruar të pafajshëm në seancën e së martës në gjykatën themelore në Prishtinë. Marko Rošić, Nedeljko Spasojević, Dragiša Marković, Žarko Jovanović, Silvana Arsović dhe Rejt Basara kanë mohuar akuzat me të cilat ngarkohen, mirë po Žarko Jovanović ka pranuar fajsim vetëm për armbajtje pa leje. Ndërkaq, prokurori i rastit, Burim Qerkini, ka thënë se gjatë gjykimit do të ketë prova të qarta për organizimin e vrasjes së Oliver Ivanovićit. Duke vepruar si grup i organizuar dhe i strukturuar me hierarki në grup dhe me role të përcaktuara në udhëheqjen e të panderëve Zvonko Veselinović dhe Milan Radojnčić, në atë mënyrë që të gjithë të panderë në vazhdimësi dhe në bashkëpunim bashkëveprim ndërmjet veti, me qëllim të shtrirjes së kontrollit në pjesën veriore të Mitrovicës, si në jetën politike dhe ekonomike dhe veprimtarisë së përgjithshme të grupit kriminal të organizuar, kanë vepruar me dashje dhe dijeni për të kryer veprën penale të vrasjes së rënë. Në seancën e së martës, e pranishme në sallë ishte edhe ish bashkëshortja Ivanovićit, e cila ka mohuar të deklarohet për shkak se ka thënë se nuk e ka ditur që është ftuar në cilësinë të dëmtuarës. Por pala mbrojtëse ka kundështuar pretendimet e prokurorisë, duke thënë se nuk ka prova me të cilat vërtetohet se të akuzuarit kanë kryer veprat penale për të cilat ngarkohen. Ndryshe, akt akuza ndaj tyre është ngritur në fund të vitit 2019, ndërsa seanca fillestare ishte mbajtur në shkurt të vitit 2020. Në prill të këtij viti, gjykata e apelit e ka konfirmuar akt akuzën e ngritur për rastin. Kurse, tre të akuzuar të tjerë, Zvonko Veselinović, Milan Radojčić dhe Željko Bojić, janë në arrati. Oliver Ivanović është vrarë me 16 janar të 2018 para zyres e partisë të tij në Mitrovicë të Veriut.